Unë kam shprehur këtë ditëqëndrimin tim dhe nuk dua ta përsëris, sepse kam qenë e para që kam folur për këtë çështje, e keni në të gjitha mediat, e keni në mediat sociale në të njëjtën kohë. Natyrisht që në momentin që kandidati bëhet kryetar, qëndrimi që nga i moment është qëndrimi i partisë. Dhe gjitha çështjet pikrisht ajo është dhe platforma ime, diskutohen në një grup dhe nuk merren vendime personale si që merren aktualisht në Partinë Demokratike. Me gjitha të, duhet ju them këtë gjë, një përgjigje shumë të shkurtër telegrafike, marrëdhënia ime me Zotin personale, me Zotin Berisha, mbetet ajo që ka qenë gjithmonë. Një farim të. Po. Unë nuk i marë votën demokratëve, demokratët më japin votën mua. Dhe më japin votën për arsye sepse besojnë tek unë, besojnë tek vlerat, tek programi im. Programi im është ai që tashmë ju e dini sloganin e tij, ringritja e PD-s mbi idealet e vitit 90. Kështu që unë do të vazhdoj të punoj, së shpejti, brenda 2-3 ditësh unë do të nxjerr, ndoshta sonte në mbrëmje do të nxjerr programin e plot. Por gjithsesi jam e sigurt që demokratët do të ma besojnë votën, për arsye sepse ky është një projekt i ri, një fillim i ri, një fillim për Partinë Demokratike dhe është përfundimi i tranzicionit shqiptar. Natyrisht fatkeqësia është që ky fund i tranzicionit vjen mbas katër humbjeve seriale të Partisë Demokratike dhe me një lider kryetar partie që pretendonte që ishte perëndimor, por që nuk bëri asnjë akt perëndimor. Faleminderit.